Guvernatorul sikur është edhe këto tre idet historike të fillimit të universitetit, një universiteti si produkti atyre universitarve që e konstituojnë universitetin brenda ti, universiteti si lloj aparati ideologjik i shtetit, për i prodhimin e ideologjisë tij, apo universiteti si lloj ndërmarrje private mes tjerash brenda shoqërisë. E pyetja që shkruhet për diskutim është se një situatë tillë me këto tre sikurse ide ose forma historike të universitetit, dhe gjithë problemet aktuale që ka universiteti në raport me shoqërinë, si nuk mendohet raporti me universitetin në shoqëri? Si nuk qartësohet pak në si raport kushtet aktuale, nuk e tira fokus. Si që thale profesor Lindi, universiteti ishte shkalla e tretë e pasojës, e rjedhës historike. Ishte një shoqëri, pra një ekonomi, e cila ju nevojitet dhe bëri një shtet, një politik, dhe cila më pas arritit formohet një universitet për të nëzirë dhe për të mbrojtur idealit e saj. Në pas të rafë të hierarkisht, ajo që përposhë që shërbenë të gjithë të lakë, pra gjithë punoj për rrenë të sistemi ekonomik të të shëkiri. Por si që tha, dhe më pas si shtiga ishtë universitetin, ishe këtë pjesën, këtë apësiru, këta njerëzit mund dhe këtëtoni, që më pas shkoni për ishë nërën punë, dhe ka nërën punë sezonit e sënë dhe mëshimit, dhe qëqirisë, dhe të rrenë. Ekonomik? Ky është universitet, i cili ishte i fundit për nga hierarkia, por i parë që mund të bëjnë dhe ndryshim. Por pyetja kush universiteti i sotëm, universiteti shqiptarë, për mendimi tim da një shjashtë, të përën në një shkallë hierarkike, është shteti, është shoqëria, ekonomia, është shteti, dhe universiteti është diku ma tjerë në fundë. Dhe pyetja a mund të abrejmë dijen, po mund të abrejmë dijen, sepse dija këto në Shqipëri kushton shumë lirë. E ka blerë qili, mund të blerë kushdo, dhe një rikës s'ka shkollë që se ka dhjen e blerë. Vetëmi që se ka blerë, aji është. E ka, apo aji e blerë. Vetëmi që se ka blerë. E ka, shko, nëse ne e caktuam dhe tani që ishte pikërisht këtë fakulteti, i cili jetë e aprovimi, i cili ngulit të dhjen, me diplomën që ti mund të aprovojë në fund që ti dhjen, shoqeri, po sot mund të blesh. Aji blerë argumentin që ka blerë dhe, po jo dhima. Sepse ta lidh pak me... Sepse ta... Mos... Teoria më duket e mangët që përse nuk... Jep alternativë. Ok, falj, mendova se përmërës. Ok, është pikërisht ideja se vjen kjo Big Bang, se vjen dhe i këtu, kjo situat. Sepse ne në shoqërinë tonë vetë rendion ekonomikë, vetë rendion qëqërorë. Është paregullësia. E cila reflektohet dhe në shtetë. Është pikërisht ekonomia e cila financon atë që ne quajmë shtetë të sotë. E mërëjmë dhe për rastin konkret shqiptarë. I cili të jetë po aq i paregullt që të ligjëroj këtë paregullti që është. Dhe i cili normalisht edhe universitetin do të nëzjeshtë paregullt. Por nuk mund të nëzjeshtë paregullt atë shka do të jetë domenit tje. Sepse dje gjithmonë është ka si qëllim realitin e gjë, vërnjen e regullësisë. Këta qëfarë bërë, nëzjerë jashtë e largonë. Sot nuk ka rëndësi nëse ti një diplom nuk ka siguron të arë. Një diplom sot mund të aketë kush do dhe që nuk të thot asë gjë. Fakti që ti sot je jurist Shqipëri, je ekonomist, qëfar duash ti mund t'jesh, dhe të thot që ti do bësh atë punë. Sepse vetë shoqëria, kjo paregullësi nuk kërkon atër shka universitetit ty të mëson që ti do të bësh të nesër. Sot një prokuror ndirë nga burgu që ose ti paguan dhe një gjukacë. Dhe nuk ka lidhje fare nëse ti di ligjet, di normat, do të di unë, qithë jurisprudencë shqiptarë për të nëzirë nga burgu. Ishtë duhet paguash. Nga në tjetër ne vetë, se cilin nga ne, qëto shqiptarë është shpirti, gjaku dhe trupi dhe mishi i paregullësisë. Në gjithmonë e kemi për pjesë tonë paregullësisë. Pa pashti se ne mund të temi që jo, nuk është kjo ajo që ne duham, ne thjeshtë këte e veprojmë. Nëse ne themi, ne duham regullës... Ne mërë qiptarve është vështirë të flasësh. D'akord, mund të ashtisht dhe me gjërë, por... Në këtë... Se në bon rolin e politikanit që flasën ne mërë qiptarve. Jo, nuk po flasën ne mërë qiptarve, unë jam njëm nga qiptarve. Por ne mërë gjithë shoqërisë tonë, sepse unë këtë njohë më mirë, të shikojnë, unë e konstatoj këtë gjë. Dhe nëse ne mund të themi që, shiko, ne duham regullin, ne duham atë pjesën, unë mendoj që
është paka shumë kjo situatë janë është them si si një grua që ta thot gjithmonë që dua fëmijë, po përdor gjithmonë kontraceptiv. Që njëta gjë pra. Po pavarësisht se çfarë do, nuk e lejon këtë gjë të ndodh. Po doja se kisha një qikë merak të punë e transformimit edhe transformimit shkojmë edhe tek si thuash ose pas shumë të transformimit shkojmë të problematizimi gjës tham strukturimi ekonomik tham vetë struktura ekonomike nuk është problematike, pra nuk mund, vetë struktura ekonomike është potencialisht problematike. Ka nevojë për reflektim, ka nevojë për lëvizje politike, në mënyrë që ai që është problem potent shfaqet si problem real. Dhe nuk mjafton të jesh i shfrytzuar, nuk mjafton të jesh në ditë hallit që ky të jetë problem. Jean-François Lyotard bëri dallim midis dëmit edhe cënimit. Dëmi është diçka objektive, diçka që ne e psojmë. Cënimi është kur ne jemi të vetëdijshëm që po pësojmë një dëm dhe kemi, thuash, gatishmëri për rezistencë. Po quajmë se po pësojmë diçka pa drejtë. Kjo struktura ekonomike këtu mund të jetë, mund të provojë dëm në kuptimin e parë të fjalës. Por prapë se prapë kjo nuk mjafton për ta transformuar, prandaj duhet dija kritike. Dhe mbi gjitha nëjtimi dijes kritike me lëvizjen politike. Dhe dija kritike, lëvizja politike problematizon strukturën ekonomike. Tenton ta transformoj strukturën ekonomike. Përmes përpjekjes në base e transformon. Kur e transformon, universiteti pas e ka dy role prapë. Të prodhoj po ashtu kuadro për strukturën e re ekonomike dhe po ashtu struktura ekonomike e re do të prodhoj probleme tjera që universitetit pa tjetëri duhet që të rimprej armët e kritikës. Qështja është, a ka fund kjo pun? A mund të mendojmë një utopi? U mendoj që mund të mendojmë një utopi. Cila është utopia e mjekut? Të mos jetë më mjek, të mos ketë më nevoj njëri për të. Cila është utopia e mësusit? Ose universitetit. Mos jetë më mësus, ekzistenca e mësusit tregon që ka një problem për të gjithë. Që ekzistenca e universitetit si institucioni veçuar nga shoqëria, qoftë edhe si i shërben shoqërisë, kjo ndarje punën në them, sigurisht mund shihet më mirë, mund formohet në mënyrë më dure kështu më radh, po prapë se prapë është problematike. Dhe një mësus i mirë është ai që më në fund ja ka arrit të mos ketë më kush nevojë për të. Kështu që dia kritike dhe lëvizja politike do duhet të, si thua, të integrosh një lloj tensioni dialektik mes tyre. Dia pa lëvizje është një lloj oazi paqe, një lloj oazi iluzor. Politikisht nuk transformon dot gjë. Po edhe epistemologjikisht, do metafizika perëndimore ka gjithmonë këtë imazhin e dietarit që udhëton me mend tek ret, nga ret shef botën, e shef objektivisht e konstaton e thotë diagnozë. Po kjo është edhe epistemologjikisht e varfër. Kështu që dietarit i duhet lëvizja, lëvizja politike, i duhet të zbuloj atë partikularitet shoqëror, nga ku mund të zbuloj universitetin, një universalitetin. Po ashtu lëvizjes pa dije, ose pa universitetin, është zhakerit, me thonë, do thoshin francezët, do thoshin, lojë kështu, revolte e paqëllim, është revolte që kombinon entuziazmin momental me dëshpërimin e pa fund. Pyetja që mund shtrohet, që ku prodhohet, në sektor shoqëror prodhohet tensioni midis dijes, edhe lëvizjes. A është shkolla, a është universiteti, a është fabrika, a është periferia, a është sheshit papunve, dhe gjithë të janë pyetje për cilat duhet reflektuar. Unë vetë u e kam i përgjigjit, ku njëtohet dialektikisht dia me lëvizje. Pa ma në qofë se është studenti. Studenti sotëm ka një specifik. Studenti sotëm, kjo që po i rritën tarifat, që po merë borgjë e kështu me radhë, studenti sotëm është punëtor sa ko është student dhe i papun kër diplomat. Kjo është specifika studentit sot. Punëtor, kur studentit që duhet mbulojnë shpenzime. Dhe duhet bëjnë një punë, një arzakonistisht, një punë që nuk i duhet arsimimi i ti. Studentit sot është kamarieri, cili puna e kamarierit mund të thonë me qenë. Për që studentit është punëtor, sa kur është student. Kur i duhet punoj, pas diplomimit duka punë. Oke, mund të bëjnë një parantes shumë bëllë. Dhe në mështetë si atë studentin që ta shqiptarët shumë nuk më të tëtoj për shumë Aubrey Herve të tonë dhe për shqiptarët që shqiptarët e duan shumë njëri. Anglezët janë shumë tollë të mërë të tyre. Edhe e bërdojnë dhe për shqiptarët, ato nuk të paguaj kur taksa. Që do të tëtë, antikonformizmi, po dhe anarkia që i përqende shqiptarët.
Ne sigurisht që jemi kështu, por edhe zgjidhja, ato çfarë po thonte Arlindi deri tani, dhe që në fakt do i duhet të pakoj ose Arlindi ose mua për ta shpjeguar që në fakt jeni ju pikërisht ato që mund të bëni ndryshim. Dhe jo vetëm ju, por gjithë grupet e interesit, kushdo, e gjithë shoqëria ka mundësinë të bëjë ndryshimin. A janë gjykatat e korruptuara? Sigurisht, denoncon ras pas rasti, këmbullje ras pas rasti. A ke kaq fuqi për ta bërë? A do të rezistoni, apo nuk do t'i rezistoni kësaj? Apo në qofë sa më tajmë shumë sistemi dhe nuk bëja asgjë për ta ndryshuar, sigurisht që nuk mund ndryshoj nga hiqë. Kur diçka merret si jemi mirë qënë dhe ne s'bëjmë asgjë për të pasur një lloj rezistence ose për ta ndryshuar, atëherë nga e presim, të vi natyrshëm. Po natyrshëm që se do të vi mbas shumë brezash. Kur filloj ndërgjegjësohet shoqëria pak e nga pak, kur të filloj cënimi të bëhet shumë i prekshëm për të gjithë. Ndërkohë që mendoj poststrukturalizmi ka shpjeguar shumë mirë këtë. Dhe i keni në për libra mënyrën se si mund përballesh pikërisht me këtë lloj sfide. Por që duhet një grup. Dhe diçka tjetër do të shoj të fundit, që duhet dini ka le të themi fuqia më e madhe e çdo vendi janë studentët. Dhe kjo është e studiuar dhe fundi libra akademik. Ndoshta vetëm në një nga librat që bëjmë bashkë. Pse? Si pas të studiusit dhe akademisë të votuar, studenti është potenciali më i madh për disa arsye. E para sepse është grupi më i madh i bashkuar në të njëjtin vend. E dyta janë ideologjikë. Besonit e ndryshimit. Keni shpresë akoma. Nuk jeni korruptuar, si që ka dhe ato që. Jeni akoma, nuk e keni parë dhe besonit që mund të bëni ndryshimit. Dhe fakti që jeni grupi ka që madh, mjafton një organizim i vogël për të bërë rezistencën që në fakt do të sillte ndryshimin e pritur. Unë do të dëshiroj që të vendosja një pikëpyetje me një premisë të moderatorit. Premisa që është që shteti sot është disfunksional ose nuk është mjaftueshëm funksional. Nëse shohim shtetin si një strukturë e funksionalizuar nga një logjikë instrumentale e një frymë të kohës. Do është ta është mirë që ta mendoj një herë nëse shteti në fakt është funksional, por fryma e kohës nuk është ajo që ne do të donim të ishte. Dhe të në fryma e kohës, shpirë të kohës, më të apoj, në të cënësën e evitanë të nësë. Për kajot pak më përpara post-strukturalistëve, gjithashtu Althusseri dhe anti-humanistë në Francë, një nga kontributet të tyre ka qenë në kritika që i kanë bërë esencializmit dhe konceptit të tjetërsime. Të klasin për tjetërsime në universitetit sot në kuptuan që eksiston një ideal i universitetit si këtu vetë ishte, të cili nuk po e mërin të botë edhe një parë njëre po të dështojmë për të qëllimin tonë. Pra, po tjetërsoj, po ka qenë një parë qëllimit pre-eksistanit. Nuk e di sa është të vërtetë. Gjithashtu ta mendoj universitetin si prodhues kuadrosh, ose si le të themi një strukturë që gjithnjë më shumë po vendoset në funksion të tregut, ose ka qenë në funksion të ekonomisë duke prodhuar kuadro dhe po vendoset në funksion të tregut, duke prodhuar kuadro tani më drejt për drejt prej sinjaleve që merr nga tregu. Kjo nuk e jep për shembull përgjigje nëse shkohet pyetja si ka mundësi që po prodhohen kaq shumë fjalë të ndyrjes, politologë dhe ekonomistë kështu më radh, qoftë edhe vetëm në universitetet private, për cilët natyrisht nuk kanë asnjë sinjal nga tregu që po kërkohet. Edhe kjo nuk është vetëm Shqipëri që kështu. Kjo janë pikë disa pikë mbi disa premisa për diskutimin. Mendoj që nëse shteti bashkëkohor është shteti që po e qëjmë kushtimisht shtetit neoliberal, një armatosur me doktrinën neoliberale dhe me filozofinë individualiste, unë mendoj që është një shtet përsisht funksional. Dhe kjo shpashet praktikisht do gja mirë në momentet kur ka vënje në diskutim të shtetit, do në qoftë në momente që shkruan protesta, qoftë në momente që shkruan në vizë alternative, ky shtet ditë shfaqet shumë mirë edhe me policinë,
nuk flas për shtetin tonë, po shtetin Sansën Bashkëkohor flas. Megjithatë edhe shteti jo. Dhe që faqet edhe me polici, po edhe me metodat tjera të, të arritjes të bindjes apo pajtimit i politikat e dhe gjithashtu ditëruarit e interesat e atyre të cilët e kontrollojnë të shtetë, pra po e marim shtetën si instrumentet. Kështu që unë e shohë shtetën si gogja funksional, në vërysh nuk është perfekt. Ashtu si nuk është perfekt as sistemi aksimora për universitetin në riprodhimin e dera dhe shtetën, gjithmonë të shtonë diku dhe lindë rezistencë. Po asë unë ndoj që dhja, edhe jo vetëm dhja, po edhe njohja dhe informacionit, janë fakultetet të njeriu, të shoqërisë njerëzore. Dhe nuk lindin vetëm strukturat universitare, zyrtare, formale, po lindin edhe në strukturat informale që krijojnë në nivele ndryshme të shoqërisë, qoftë në, që janë afër pushtetit, po qoftë që janë edhe kundër pushtetit apo alternativë pushtetit është më radhë. Pra krijojnë momente ndryshme të shoqërisë, qoftë dija, qoftë njohja, qoftë informacion. Në vetë sens, unë mendoj që universiteti sot më shumë se sa në shërbim të tregut, është vetë tregu, nuk është në shërbim të tregu, është vetë tregu. Nëse universiteti sot do të prodhon të kuadru, ne do të shikim të kuadru që do të përpiqesh vetë tregu, do të përpoqeshim vetë tregu. Do të kishte një arsye pse. Mos ndoshta sot universiteti, ajo që prodhon në radhë parë është borxhi, borxhlimi. Në vend që të prodhoj kuadru për tregun, mos ndoshta prodhon borxhlimi. Jemi në momentet, për shembull, interesante kushtimisht në histori po themi që në Amerikë sasia e borxhit universitar për par është më e madhe se sa sasia e kredive e borxhave të shtëpi për shkak. Atë vonë mos ndoshta universiteti ka për qëllim sot të natyrisht pa shpallë. Duke e par pak në politikën e mësimit. Mos ndoshta ka për qëllim prodhoj borxhin. Pra mos ndoshta universiteti vetë është tregu, është vetë burimi i fitimit, është vetë universiteti. Po të doshta kjo është arsye që po themi qili që përmenë në studentë, po tjetë, tjetë, tjetë. Po kërkojmë të bënje të shtetit në shërbim të interesit të kapitalit. Dhe mos ndoshta ne që shojmë që kjo shtet që po vrejtë të shkoj dojnë kapitalit të po funksionon mirë, faktë është të funksionuar shumë mirë në gjithë në. Të një qështë e është nëse e shumim mënyrë paga shumë deterministe, në në shohem që nuk kemi qipë, dhe më kërë të ishtë në dorëzim. Nëse shohem që ka dhe për një agjensi njerëzore që do të përpiqet që t'japë formën e vetë shoqërisë, universitetet në të trasë, publikës, pse jo dhe shtetit, atërë kjo agjensi shtetërore duhet të kërkuar, kjo është ajo që duhet të kërkuar, në angazhimin, organizimin, për dalët të televizit. Shumë shpejt qeveria shqiptare do të shpallë një draft reformë e cila në termat përgjithshëm privatizon universitetin publik edhe bën publik universitetet private. Edhe unë kisha tre pyetje rreth kësaj çështje. Pyetja e parë është çfarë do të ndodhë në universitetin publik nëse kjo reformë aplikohet. Pyetja e dytë është në pronësi të kujt do të jenë asetet universitare dhe prodhimi shkencor i universiteteve private nëse këto aset dhe këto kërkime financohen me para publike. Dhe pyetja e tretë që ne interpretuam sa keq është universiteti, sa keq do të bëhet, çështja është tatim se si cili është universiteti i domosdoshëm për rimekombin e arsimit lart publik dhe rimekombin më të drejtë shoqërisë shqiptare. Tri pyetje për pandemin. A një sumë të detajit pak më të një parë. Logika që po ndërtohet, janë dy logika të ndryshme brënda universitetit, pra. Arlindi e shërë në konceptin e politizimit të universitetit si hapësirë akoma e pak kapur, e cila presupozohet duhet në gjizë idenë, kritikë, mbi realitetin në cili është i ku do ndodhur problematikë, dhe një den e ndjere së problemit dhe motivimin me problem për angazhim. Pra, një tendencë për të bërë një loj
filozofie universitare, për ndërtuar një filozofie universitare tashmë të aktivizmit. Një lloj aktivizmi politik i cili s'mos rreshtur kurse kërkuar drejtën sepse gjatë gjithë kohës në çdo dimension e drejta është e shkelur. Kjo paktën kusht që konceptoj dhe atë që thonë para kurse më dhënë që tregu presupozohet vetë funksionon shumë mirë duke e kapur dhe shtetin, dhe shtetin duke e kriju, duke e përdorë si një loj justifikimi juridik që i bën reagimit ti. Pra në përmjet shtetit, tregu, në përmjet shtetit, justifikon juridikisht çdo loj veprimtarie që kryen. Pra, logjika tjetër që unë thash, për çfarë po e ishte logjika e universitetit si templi i kërkimit shkencor. Pra, domethënë pra e së pari si një lloj dimensioni hapësirë publike për kritikën ndaj realitetit dhe së dyti për rolin shkencor të zbulimit akademik që ndodh brenda universitetit si i tillë, sepse themeli kryesor për mendimin tim i universitetit është kërkimi shkencor, zbulimi, inovacion. Paktën ndryshimet që kanë ardhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ardhur në të tillë formë, pra kanë ardhur në atë idenë që inovacionet kanë qenë brenda akademisë. Pse shteti tentoi të priste të ardhurat kundrejt sponsorizimit. Tregu vetë nuk arritë të bënte dot absolutisht industria, vetë nuk arritë dot bënte më inovacionet, sepse presupozoi inovacioni ishte i kushtueshëm. Atëherë çfarë bëjmë? Marrim universitetin, tash më pas një posto, kështu siç është, thjesht e financojmë, e përdorim këtë si agjenci të gjenerimit të ideve. Tani, këto dy dimensione të cilat kanë pikprerje boll, domethënë, sepse mund të shfrytëzohet inovacioni, kërkimi shkencor në raport e krijimit ideologjisë së ndryshme, të cila pastaj mund përdoret në hapësirën publike për aktivizëm. Këto dy pikë prerje, pra inovacioni, kërkimi, hetimi mund të kenë pika prerje me aktivizmin, sepse në hetim e sipër, në kërkim e sipër, në zbulim e sipër krijon dhe një lloj ideologjie të ndryshme në afat gjatë për një loj aktivizmi të cilin, tash pre natyre, ne si kom e kemi të mangët, sepse e kemi parë politikën me pëtë madhe si problematike për gjatë 25 vjetë. Politika me pëtë madhe aktiviste, ka qënë vërtet e anatemuar për arsye se gjithë se cili e shikon të privatin si mënyrën e shprejhjes së mlefit, se po tash për e shprejhjen publike, dijeshe se si ishin pasojat. Kështu që kjo pastaj fillon dhe një zgjatim, sepse ne pretendojmë se reagojmë me vlerat e tregut, me vlerat e demokracisë liberale. Faktikisht reagojmë me vlerat akoma të zgjatimit të diktaturës, sepse nuk është kaq e thjeshtë si një en bosh që ti e merr zbrazën mush me vlerat të reja. Pak problematike që të fillosh dhe të reformatosh vetveten brenda 25 vjetë. Shumë, thuaj se e pamundur të reformatosh vetveten me vlera të reja, me vlera. Kush e ka kuptuar këtë? E ka kuptuar Çili, funksionon me vlera të reja. Shumë shpejt. Pra e ka kapur idenë se si funksionon sistemi. Duke përdorur shtetin tashmë, i cili duhet të jetë kryekëput në mbrojtje të shumicës. Presupozohet publikës. Atëherë aktivizmi brenda universitetit i pajisur me një dije prej kërkimit shkencor, sepse janë këto është mblekse të integruara të dyve, pa një dije prej kërkimit shkencor, pra duhet domosdoshmërisht që studenti ta trajtojë ambientin universitar kryesisht mbi dijen, mbi zbulimin dhe mos rreshtet të kërkuari të ideve, ose pak të stratifikimin e ideve, ose pak në qërëzimin konceptual, mbi teorit, pastaj, në momentin që ti ndihesh i plotësuar, mund të arrish të kërkosh një aktivizm që ndryshëm. Pra dy dimensionet e
universitetit si hapsirë publike për të krijuar një lloj aktivizmi të qëndrueshëm prej studentëve, i cili tash është një kusht i domosdoshëm për të rezistuar si tregut deri diku ashtu dhe shteti, pra që posa shteti më shumë po kryen kanë në vëmendje tregut, ashtu dhe dimensioni i kërkimit shkencor. Pastaj, pra ta lidhë për pyetjen. Ministri i Arsimit së fundit tha që ligji nuk do të bëhet më ashtu siç u nis. Pra që prej fondeve publike do financohen dhe universitetet private. Të paktën një frazë e tillë, një fjalë të tillë e tha. Tani sa do materializohet, nuk e di. Ngjerrë për të parë, sa do materializohet. Dy, raporti pastaj i se kujt do t'i përkasin kërkimi shkencor vetë vete a ekziston një kërkim shkencor ku dhe kur bëhet unë nuk di t'ja përgjigje konkrete si ati do më thot i rritën mjetët dhe asetet universitarë për shemë një universiteti privat i cili financohet me parat publike arrit të ketë pedagog më të mirë, domethënë prodhim intelektual më sasior dhe më cilësor, mund si thoshti mund të shpiket, mund të bëj edhe një shpikje tre. Kujt do t'i pyet? Me që ky universitet, këto kërkime financohen me lekë tona, do na përkasin ne apo do t'i përkasin llogarisë bankare çili? Për aq kohë sa ne nuk funksionojmë me sistem patentash, pra ne nuk që universiteti nuk certifikon fakultetin. Në sistem patentash, do bëhet se do të bëj për ta seru. Do të thënë është e vështirë për të fol kur nuk keni një draft reform, edhe pastaj të mendosh kritikisht mbi të shohësh se si do ndalë fonde, kush do të ketë prononcimin për kërkimin shkencor edhe. Jo, them që ajo është një luks i madh që dikush ta pronson. Nuk e nuk mundon. Është e vështirë domethënë të flasim për diçka për objektin për cilën nuk e kemi. Fjetet shumë për parim, idem, parim, nuk ndodh. Nuk ndodh në Shqipëri sepse nuk e kemi aq agresiv. Domethënë për fatin tonë nuk e kemi aq agresiv tregun. Fatin tonë, domethënë po ta kishim aq agresiv tregun, ai do bënte një inovacion. Si vend industrial. Ose se më mirë akoma si vend industrial. Po të ishim vend industrial do ishim le të kam le të shkruajm të pyetje për çfarë i duhet një kompanie private universiteti. Sepse tani një herë drafti nuk e kemi, qarkullojnë ca intervista të funksionarëve publik. Para se më të lëvoj aty, për shembull, unë mendoj se është e rëndësishme për të menduar ky aspekti që u përmend edhe nga profesor Floriani. Do të thënë, e kemi për sa kohë politika që bën për, si thua, për universitetin bën nga ata që janë jashtë universitetit. Si thua, ministria për shembull e arsimit, nuk është e vendosme, nuk është si thua universitare, vjen nga një pozicion komplet jashtë. Edhe historikisht, sikur e thamë, e ketë vështirë ta shohësh, do të thënë, universiteti është i ndarë nga shoqëria, por një ditë kohë është vazhdimisht instrumentalizuar nga hapësira të caktuara të shoqërisë, kuptimi një institucion nga institucione shtetërore, si thosh, nga qeverisja shtetit ose nga tregu duke u privatizuar duke u bërë ndërmarrje private. Tani kjo na sjell, kjo vendos studentin, u tha këtu studenti, ndoshta këtu duhet vendosë edhe pedagogu, pozicionin atij i cili në qovë se do të ruaj të loj shkëputje nga shëqia për ta mendu shëqin si të tërë, të ndoj refiktisht të reflektojnë mbi shëqin si të tërë, atër një të në kohë i duhet edhe si të ushtë pozicionohet kundra këtyre si të ushtë sulmeve cilat vazhdimisht të ndojnë të instrumentalizojnë universitetin. Ta një pyte që kam unë nëse kushtet të sotme, a mund të mendohet si të ushtë studentia dhe pedagogu si përtej aktivizmi politik apo është i domosdoshëm? Si thosh, a ka universitet pa raport intensiv me shoqërinë sot? A mundet dikush, si thosh, ta hedhë këtë lloj utopie, të thojë se universiteti, një student ose një pedagog mund të thojë nga vetja vet, nisë të thojë unë dua që të vi këtu edhe ta dërgoj si thosh mendimin tim, filozofinë tim ose shkencën time në çmenduri, pa marrë parasysh fare shoqërinë, se shoqëria është si thosh partikulare, ka probleme të përditshmërisë saj, për shoqëria 2014 ose është Shqipërisë kështu ashtu, dhe sa unë duhet ta përdor mendjen time, si thosh duhet ta përdor arsyen time publike. Ose duhet ta përdor në mënyrë publike arsyen. A ka kush, a kemi ne luksin për ta shtruar një problem tillë apo shoqëria është sot universiteti pashmangshmërisht i lidhë me shoqërinë, edhe pozicionimi i studentit edhe i pedagogut është pashmangshmërisht i lidhë me aktivizmin e vetë në shoqëri, se përndryshe nuk mund ta rrush këtë lloj pavarësie të universitetit. Po. Fakti që shoh
shoh çdo ditë, një problem tjetër. Gjithmonë ne do drejtojmë gishtin edhe do themi jo gjini, jo shqiptari, jo studenti. Në fakt si mund të sankcionim një fakt që është dikush i jashtë njerëz me problemin e universitetit. Po po jemi ne vetë studentët që këtu në vetë sa, po diskutojmë ato që po thonë ai që është i jashtë. Pse duhet të diskutojmë ajo që po ajo që thot i jashtë. Hajde, me që ka probleme, sepse shikohet që ka probleme, deri sa ne jemi këtu dhe po diskutojmë, po, po zjatë kjo, atër është evidente që ka probleme. Dhe ne nuk mund të vazhdojmë të investojmë në diçka që, në diçka që nuk po ecë, në që nuk shkojmë. Hajde bëjmë një investim të ri, do të thonë ta reformator, fakt të bjerë për dështim me personë, sepse ta nuk është e thjeshtë, sepse nuk është një gotë që e mbush e derë dhe e rinjush prapë. Po është vërtetë që vështirë, nuk mund të që mbi ato rënoja të fillosh edhe të ndërtosh gjëra të reja. Unë mendoj se duhet të ta sheshojmë punën edhe të fillojmë ndërtosh gjëra që vërtet duhet. E të japim një koncept të ri, jo të vazhdojmë edhe të merrem me gjëra të cilat nuk janë, nuk mendoj se janë primare, të tipit që u tha kjo, u bë kjo. Hajde bëjmë një rikonceptim, sepse problemi është më i gjerë. Dhe në radhë parë duhet jemi njerëz të reflektojmë ne me veten çdo student. Unë në radhë parë dhe të gjithë tjerët që hajde mos të hedhim fajin tek tjetri, po të jemi ne ata të cilët japim të zgjidhim problemin tek vetja, për tjerët dhe me tjerët. Kjo është ideja. Nuk e di. Unë mendoj se duhet të fillojmë të mendojmë pak më ndryshe. Vërtet që ndoshta nuk e kemi në dorë që të zgjidhim çdo problem, po hajde duke menduar në një mënyrë më ndryshe dhe duke dhënë sa të pak atë mendimi tonë, sa të pak ato idetë tona, mendoj se kjo do sjellë ndryshim, sepse ndryshimi nuk është një kresi madh që na vjen kështu si dhuratë për fitim. Është diçka që mbush ata pas pas. Kështu që mendoj se gjithë secili e ka fuqinë. Ne jam dakord me pedagogun kur tha që ju jeni e ardhmja dhe shpresa. Unë jam shumë dakord. Po vëre që nuk ka vërtet studenti, nuk e beson këtë. Dhe duhet të fillojmë të jemi pak më reflektiv edhe studentët, po dhe pedagogët deri diku, sepse hidhet faji, domethënë herë herës, unë jam shumë dakord, po nuk është vetëm çili, ja, se nuk kemi vetëm çili, kemi shumë çili rreth të tjerë që janë vërtet më Ti mos përdor ndonjë fjalë nuk të vet, po janë Jo, përdor, s'ka problem. Po pse? Profesor, profesor Lindi përmendi termin totalitet, edhe unë po mundohem që ta bëj edhe më total këtë totalitet. Se do të thotë me pa edhe nga një këndvështrim tjetër, nga një paralaks, do të ta shikosh nga një anë tjetër. E zë trajtesa u bë pak a shumë si një hyrje në universitet, jo si një dalje nga universitet. E edhe se turë nga zësë kjo trajtes, qërësisht doli universiteti si rezistens, në vetë vetë. Po ta shojmë nga anë kundër, ta shojmë si universiteti si dalje. Pra jo se të mësujmë nga shoqëria tregu së shteti, po si dalje, si hapje, nga i shtetit, nga i shoqërisë, nga i tregu. Pra, në këtë rast, të në detë universiteti si rezistencë për sëri, por si rezistencë për vetë vetë. Pra, si një rezistencë aktive, dhe jo si një rezistencë aktive, së të në detë definitivisht. Edhe vetëm rezistencë aktive, do të qojnë pastaj të këto lëvizje transformuese. Sepse që se universiteti dhe si rezistencë, në vetë vetë, ose se rezistencë reaktive, dhe lëdhësi armë, dhe si të qatë që pritët të vi, duke u njësër nga mënyra se si do veproj shteti, shoqëria ose tregë. Dërsa, në qovë se do veproj për vetë vetën, dhe dalin si e tashme. Dhe universitet dhe dalin si e tashme, se transformon, pa u njësër as nga shteti, as nga shoqëria, as të tush nga tregë. Thishtë të transformon vetë vetë, sepse ashtu i pëllëcerë. Së të shëve në dyshim vetë vetën dhe përmërsëm vetë vetën. Edhe vetëm këtë mënërë ne mund të krejojnë një vizë ose një vizë atë tjilë. Kjo është një rëvojnë. Po, të valë që për njëpëja të një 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 ajo dhja, shkatsia që nësë jatë përfit timen materiale, kurse dhja arshyja, cilë ashe mangë në praktik, nuk nësë jatë. Odan, paga shumë i bje që kjo dhja e mirë, por reagon ndaj të keqës. Do më dhe kemi një aktivitet të skeqës edhe një reagim të smirës, aksion-reaksion. Në prapë përfundimi është i njëjtë, jo produktiv. Më e mirë të ishte
që cilësia e mirë dhe e keqe të gjë fare, domethënë e mira ti që cilësinë e vetë si mirë dhe thjesht tani kush ishte e keqja dhe e mira. Si po, po që instrumentalizimi i dijes është e keqja. Prej kujt? Prej kujt instrumentalizimi? Nga, e parë nga optika e së mirë, së që Ja, kush i zotron të dy? Do të thotë që është instrumentalizuar historikisht nga djali. Po mund të thotë pra, dia është instrumentalizuar e keqja, e parë nga krau tjetër nga e mira është e tillë, është e keqja. Mirë po, unë e mira kam cilësin si e mirë dhe e keqja cilësin tjetër si e keqja. Duke e hequr vetes, edhe duke e provojnë një diferit dhe së keqjes, duke e hequr dhe cilësin vetes. Si e mirë, thjesht jam një qka, thjesht jam dhjerë dhe vetë. Dua të thosë edhe diçka vetëm lidhje me këtë pjesën historike. Sepse në origjinë ato skeqe duke si një ja. Ndoshta ke keq kuptuar një frazë që thash unë që dia u manifestoi, nuk e kisha fjalën për dijen, e kisha fjalën për propagandën. Nuk është dije propaganda. Ha, sepse është një keq informim që të është bërë. Mund të jetë propagandë edhe që është dije, sigurisht, ku ka informacion edhe është strukturuar, jep diçka ka substancë brenda. Por në qofë se është një propagandë, që ka vetëm gënjeshtra brenda sigurisht që nuk është dhja. Është një version i gjërave. Në këtë etash, në kontekstin historik, që është përdorur, po ditët e sotme, është e pa mundur të bëhet kjo. Sa do të dua unë, Arlindi, apo kush do tjetër, manipuloj dhe të kontroloj dhjen, e ka të pa mundur, sot. Sot nuk mund të privatizosh diçka sikur nuk ka asë ndoj informacione. Pras, pak për Shqipëri, e tha kolegu pak për para, tha që diçka dhe gjithë shkonë mirë, jo nuk shkonë mirë, ka vëndë totalitare, që nuk i marrë informacione që marrë në. E fa të kundër. A, ndoshta e fa të kundër, po mu duke sikur e tëra moment që gjithë gjithë shkonë mirë, dhe sigurisht që ndoshta e shkonë më mirë se në Shqipëri, se në disa vëndë tjera, po ta marrë në duke kontekste. Funksional. Është funksional. Po. Funksional i shtetit. Por, për një qëllim, i cili ndoshta ne mund ta veçojmë. Për këtë arsye e gjykojmë si Edukojmë se gjithsesi nuk është konteksti i keqës të mirës. Shumë më tepër jemi duke të diskutuar këtu se çfarë është më e mira për ne si qoftë edhe si universitet publik. Po qoftë për gjithashtu dua vetëm të saksoj diçka që mos keq kuptohet fakti që dua mbyllim private. Nuk unë mendimin tim personal besoj që shumë element neoliberal duhet të jenë, të ekzistojnë madje privati duhet vit ta bëj konkurrencë. Po sigurisht po në kushte të drejta, jo të padrejta, jo të favorizohet. Nëse ne nuk kemi interesin personal për të fituar para dhe nuk i bëjmë presion shtetit, por këtë gjë e bën privati, atëherë ne kemi një luftë kundër. Dhe këtë po themi. Po të themi për shembull që privati duhet të konkurrojë në kushte të drejta. Çfarë një shembull? Ajo, në kushte të drejta kuptohet që mos favorizohet as nga ana e ligjeve, por as nga ana, le të themi, nëse po flasim për shembull konkurrencë, si konkurron. Po, jo, pikërisht për këtë, mos favorizohet as nga shteti, as nga politika shtetare, ose as nga politika të ligjet, ose gjitha të. Jo, nuk mund tjetë formave ndryshme, nuk tjetë qofë një dhënje fondit që ajo që përflitet se, por që me sa duket që nga fare e vërtet, se si private, si publiku do të aplikojnë njësoj në ato fondet e ekselenca, në fondet që jepesh nga, nuk e dhjet, nuk e dhjet, por në qofë se do t'ishte kjo, gjithmonë, në qofë se do t'eksiston dhe kjo gjë, sigurisht që ndoshta ne mund bënim, do e pare gjukonim të gjë, pse? Sepse duke menduar se publiku nuk do t'kishte një nëzitje kaq të madhe, qofë në projekti mund t'ishte shumë e mirë, por nuk do të kishte një nxitje kaq të madhe, sigurisht mund të jepe, mund të përpozojë. Dhe kjo gjithmonë duke u nisur nga realiteti shqiptar, që meritokracia në shumicën e rasteve nuk fiton. Por ama kemi, nuk mund të mohojmë faktin që 10% e studentëve pas të diplomohen, arrin ose 20% që janë të shkëlqyer tek ekselencë, arrin që të punsohen dhe gjithë ato. Pak ka meritokraci, nuk është se s'ka fare. Nuk po themi bardhësi. Por ama është ajo pjesa tjetër që nuk arrin dot të ecë si pas meritokraci, sepse ja zëmë vëndet pikërisht në popizmin. Unë do të vazhdojmë nga logika e Alfredit dhe do të dilja, do më thëndohet kthesha pak e raport të shoqërisë me universitetin që thamë. Shohim se shoqëria sot ka dy opinionet për universitetin, dhe janë si të ndarë dhe me mosh. Një e konsideron vlerë, por në të njëjtën kohë thonë dhe qarë duhet diploma. Dhe të qarë duhet diploma vjen keqe e thonë në shumë moshatarë të mi.
Dhe kjo ka ardhur dhe me thënë ka kjo futja e biznesit, universitet. Kjo shikor, po del kjo si e keqa. Dhe duke këthyre të kajve që ta profesore Lindin bja të zinxirin, që është struktura ekonomike, shteti, po unë këta shikoj universitetin fund. Në do të të shikoj e sigurës universitetin shkrirë të një, dhe është futur ndërmjet të dyjave. Dhe universitetin nuk do të thuaj që është i ka umbë respektit, por universitetin duke se kukur më shumë e kam frikë. Derisa diplomën e kemi dhënë kusht e punësimi, atëherë diploma delë si kusht para prakë që ti të marrësh punën. Dhe i që e blen diplomën, e blen, sepse ai miku atje në atë vëndin ku do të afusim punë, thot, më paraqit një diplomë që unë të keme që fa të justifikoj ty. Më thënë, universitetin përpiqen të mbyllin. Si mund t'i bëjmë të rezistencën që thamë Alfredi? Kjo është një hipotezë pak utopike. Sikur ta heqim kushtin e diplomës, këtë gjën e bleshme, sikur më ta bëjmë pa bleshëm universitetin. Kusht, pse ne vim në universitet, të reflektojmë mbi dijet që marrim, por pa tjetër që dhe të zëmë një vënd pune. Kemi produktivë në shoqërinë tonë. Sikur kjo o diplomë universitetit mos të ekziston dhe si kusht. Si kushti tishte kusht praktik i punësimit. Atëherë rrjedhimisht edhe mosbesimi që do ke shoqëria te universiteti do zhdukej, nuk mund thoshte më njëri ç'na duhet diploma, duke qenë se nuk do ekzistonte më. Nuk do ekzistonte më bleshmëria, nëse ai privati do ikë dhe do blie notën tënde, atëherë për çfarë do të vlente, çfarë do blie në fund fare? Blesh një diçka që nuk është kusht, para prak për asnjë lloj gjëje. Kështu që këtu e shoh të keqen. Dhe rezistencën që duhet bëjë universiteti tek kjo vlera që i është dhënë diplomës, ka shumë e kam vënë kusht në çdo lloj vendi të mundshëm dhe ajo është që tregohet dhe thuhet. Këtë kemi. Por ka dhe i tiri nga to që nuk i tim, nga to që nuk i existojnë.
nga ato që mund të krijojë, nga ato që mund të bëjë, nga ato që nuk janë akoma, nga ato që janë thjesht imagjinare, fantazi. Tash i problemi me këtë fundit është në zgjidhjen tonë me formula, nuk të nga dhe që do të formule për ta realizuar si do e bësh. Nga do si do e bësh. Me pak fjalë nuk e zgjidhim dot kështu me çeks, po me gjithë ato mendoj që ka ca gjëra që ne mund t'i bëjmë. Po më po flasë konkretisht nga e që shohë një klasë me studentë. Dhe më thëmë ka loje të ndryshme studentës, ashtu si shka dhe loje të ndryshme të përgjohës. Ka nga ata, që është grupë që më interesonë mua më shumë nga tjerë dhe cilin të të më tjerë më kesh nga tjerë, të janë nga ata që ullën përgjësisht anë nga banga dhe fundit. Janë bindë dhe kam bindë vetën, janë pësu që janë ignorantë, që ata nuk dojnë pësoj në njërë, ndojnë gjohë. Do dhe janë bimë nga të mungesën e lërësimit për vetën. Dhe është një kategori e tërë e cila i kalon këto vitët këtu. Kalon këto vitët këtu dhe dhe më të dëshpërume se sa kur është putë. Për njerës për shumë pjesë, se kur është putë pakët ishe i sërë iluzion e shkë tjere tjere. Ta që për ta përndet gjithme për të mos të zjatë shumë do fësha këtë. Ne edhe kemi një problem madhor si mas ne, si tani që t'jem sajnë vetës edhe tjerë dhe një kësishë. Që shpar do t'i dje që t'i mësoj t'i kush, sa do i zelë që t'i jetë mësime, gjitha t'i jetë në etiketë t'i jetë tjerë. Flera e asaj gjëje matet me integritetin personal një individu. Sa i aftë është aji që mos ta negocioj atë gjëmë që duke që shë. Nuk më duhet mua fare personalisht ideologjik, nuk më shkakton asë një problem që i. Por, më shkakton problem ajo që hiqet si kur është diçka tjetër, por në fakt nuk është. Është një fakultet ku jemi në vektu dhe nuk është bërë ta një, po të rrasë në bajme që student, është e njëta që funksionon me tjetër në një. Problem për pedagogët dhe për studentët. Do me thënë, ti shef një gjë që është krejt e parësyshme, krejt e paligjishme. E me gjitha të gjem një zhjide për ta kaluar, për ta pranuar, për ta nashkaluar e gjitha më rratë. Pse? Po sepse prish të saloj mardoni. Ta që kjo gjëja është aqërësishme sepse ka dhe një zgjerim që e gjem kudon shëqëri shqiptarë. Po në qovë se më kritikoj një gjë, me cilën si jam dakor, në qovë se kritikoj sot, a, që i keme këtë partin, që i keme atë partin. Po në që se kritikojë para 2 vjetës, atërës ishe problem, po në që se kritikojë mas 5-6 vjetës, mund tjetë problem se ka ndryshu partia. Shë po më klasë për partin. Shë po më klasë për asë njëri. Të më thëmë, këtu bëhet fjallë për integritetin personal në ti që gjykon. Ta shti, qa do të i dije, që ne vetë mësojmë të kjo shkolla këtu, nuk menojmë që do të kemë në rëndësit madhe në qëse nuk shëgjurot me integritet personal të individu dhe të fatisisht nuk kam sonë në tjerë një shkollë. Pas e kam u kam kemë nuk e mësonë do të me serë dhe indeksione apo serë dhe seminar. Po shë gjë që kultivohet ditë pas ditë se nuk shkollaj do të duhet kuptoj një gjë. Do të thëmë, bashkë një pozicion në favor të saj që është do t'jeli gjithmonë sa pasoj apo jo. Asë gjërat nuk janë shumë gratis, mi afton të kuaj për shumë liri, drejtësi, barazi, dhe u të regove një gjërë për pozicionit të atë për liri, për drejtësi, për barazi. Jo të mund do shprisht. Pra, gjërat vinë në terma konkret, dhe në terma konkret, ajo që është rëndësishme këtu është shtore në dy plane, ose ka marrë në shkollë, se që në duhet marrë diplomë, ta kemi diplomë, e di që është shkollë, po një të shumirë ta kemë, ose të përpishim dalë me vjetëma. Nuk ka student, ka shumë pak student që do meriton një vrijet në fakultetin. Dhe si mos përqem të që dim dhe akor për atë shkëtë. Kjo është ajë që me ndoju, ka shumë pak. Dhe ka shumë pak për njerë tyje, se një pjesë atyre që do mu zhvillohesh në fakultet. Jam dim, jam pësu që nuk zhvillohen do, që ata nuk hecin do të tjere tjere. Ta shti, nisur me e që ta shpillim, Universiteti Shqiptarë është reflektimi shëgjurisë Shqiptarë, nuk asë gjithë në gjyshme, nuk asë të dojnë darë, jam po ato vlerë, jam po ato vlerë. Me pak fjallë, po ta shtërojmë terma një loj idealizmi klasik, do të shqyshë universiteti dhe të vëndë ku ne i rezistojmë shtyrë sa dhe i kurës,
besoj se nuk besoj që njerëzit ekziston do njëri i bardhë poshtë. Nuk besoj që njerëri për dije, shkop të për dije. Thuaj atë në diku që s'ka bukë në orë. Në qatë dije dhe intereson. Po nga në tjetër mendoj që me gjithë atë nësimi kushte fatalizmi mund bëm disa gjëra. Edhe një nga gjëra që mund bëm shkra. Jo të ndryshoj të universiteti shëgjurje, se nuk ka qatë ndryshoj, se aji është shëgjurje që parë. Po mi parë në mërë të ndryshoj vetën si fillim, dhe të ndryshoj vetën si fillim, mund të shqipohet të të kika shkurtimisht, lidhje me reformën në arsi. Po e më shumë për... Do i thejmë me humor, po unë i ka sërëzit. Dhe më të nuk dojë që të mjerë një duhe shqipohet. Mendoj që reforma parë për cilën ka nevojë universiteti jonë është pezullimi për një kohë vjetë vjetarë i sistemi vlerësimi. Një. Kjo do të shpirote studentët nga mënyra se si qasën kushtës për pjekjes ambicit për të marrë notë për të dukë si pa, si e tash, e tjere, tjere, gjithë e më përra. Do të shpirote dhe pedagogët me i lënë negocimi, me nota, ma dhe s'ma dhe në bje, se ma ke vënë gjashtë, a i ka marrë shtatë, me ka gjithë e më përra. Dhe i këtjeve që do ishe do më zoshe në fundasmeni, do ishe kjo, dhe me diplomus momentin e registrimi. Të cilit do, me një heqë. Edhe kjo për një fatë ditë vjeqara, po 15 vjeqara. Kjo do i të shlironë të gjithë njërës nga atë vjera po s'ka vjera një kjo. Dhe i thotë që qeshe të shtë ka kjo, ku në fundë. Me që se duhet, kur do dhe njërës. Dhe në fund, tjetër gjë që pra mendoj që do, nuk të nuk janë zgjive kjo që propozojnë. Ka e masa si për të kjo që është në reanimacion, që duke dhe shpirë, edhe është ideja me thënë, ka nevoj për një elektroshok që filloj të marri furi. Po jo se do jetoj me elektroshok. Tjetër gjë do ishte edhe kjo gjykimi ti me domos doshme, e që gjitha kurse, vasë kursi domos doshme, për gjitha kurse e i tjera, edhe kusht, me dy kushte për se cilin kurs. Minimumi 5 student, maksimumi mes 12 edhe 13 dhe jo më shumë. Një nga probleme që është se të nga salë të futëm aty janë shumë njerës edhe shumë njerës në cipë të s'kam mundësi të komunikoj për ato që po shpjetoj është pa mundë, është pa mundë. Mendoj që të që e di shumë mirë si duke, si perceptohen të që po themi kriteri, janë shumë i vendishëm edhe. Në gjithë dhe të pejthem pak e nëses provokimi për kuptu një gjë që neve o Odo filloj të mendojnë dhe më thënë në tema shumë konkret në tema shumë konkret do me thënë që kërë në cjellë atë lidhë për që në cjellën letra të ndryshme që në cjellën në armasere atë ignorantët dhe parlament që i kam bëti të temë gjesh në keqë të kjo është ignorantë dhe nuk e pra nuk do nuk ke firmoz do fatisisht nuk ka qënë qëtu dhe rejtësot fatisisht nuk ka qënë qëtu dhe rejtësot. Ta që asgjide të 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 identifikur që i një tjerë si problem. Menon që jo dhe mos do shprisht, jo dhe mos do shprisht, tregon i farë gjëve si një situatë, dhe të të nuk do mos do shprisht problemi e tjerë. Nga në tjerë, nesë nuk kom përdoj me qinë në terma, me qinë në mason, me asë një universitet privat, mas kemi të se kom përdoj. Mirë po, një kosisht, ne s'mund t'i një mjërë tjetën duke dhe që në qimë veta që atë kartë do dalë në qimë specialist të shkecave politike, që do dalë në qimë specialist filozofisë, për njërë të shumë tjesë, sepse nuk janë 100% të talentuar. Dhe që të akord, pedagogia e kërkonë të gjithenit sa gjona me lezet, me skim, me mos të të sëndojmë, o në herë duhet me i thënë të dhe ta ma, jo të gjithë kanë talentuar. Si do e zgjive? Do e zhjimin duke kriju një ambjen, një atmosferë ku gjithë tjetojë. Do ju me idejnë që gjithë janë studentë dhe të gjithë janë pedagogë, si atë gjithë njësot. E kam në këtë pigo, në këtë ideja e parazizin, duke të rezit që me kur merë si e mirë qënë. A, si kur është e dhënë, si kur është aty. Po më tike. Êshtë një gjë për e cila mund tjetë. A, që mund tjetë do që të punojnë që tjetë, do që të përpichin njërë që tjetë. Pra e ka fjale ku do më thënë që nuk kam një formu në fundë, ka? Vje shumë një shumë kam një formu, ja vetë shumë këtë në gjithë do të një zhjede. Në thënë, që o fune e dignitet një integritetit që është në në të mësot një formu.
Care știi, deja ne-ai primit pe panorama și mă spune pasi în Daria, universitetul și-o jurim pe mult de ani. Pe nimeni ca de nu ta dau din, i-am nimeni și în atoși de ritor. Dar tu poți să te afunde, dar va să te afunde. Ok. Nu-i doar de doar atunci era afară, nu se măsura un profesor Ferri în Bucă și un fali, e? Se fișa për që din proiectori. Dhe e dyta... Jo, jo, kishtë pun profesor Ferri, nuk i ku për... Ok, e dyta... Shfar thash për dhe fillin. Unë nuk e shava qip. Në përmënd shumë herë, në pas në një një dhe si ideja, qili, si person, qili mundi kushdo, dhe zonjë i tjetër është, dikush ishtë rëgori shkatë në sistemi, qili ishtë përshtatë në sistemi dhe ka i të bëjë të rëgorat e shka, a i ka kryu. Më gërëm të nësishtë dhe akord me ato shparta profesor Dritani. Do të të vazhda dhe unë për nuk dhja se si e i thëtë shumë herë në një. Por nga nga tjetër do të shtë të shka kur zysha në atë qëtëson si njerëzit që ne duhet jemi fronti, rezistencës, ose njeriu që ne dhe duhet të fillon nga vetja jonë, ku njësë nga këparimin që shka fillon nga vetja, që ne të... Lëni që ata të shkojnë punë të përë. Është pikërisht ajo që ka ne themi që është solidariteti social, që ne e përmëndit të në fakultetit të tokë, që njoj njërë. Dhe ne themi që ne shqiptarë nuk e kemi një të tjilë, jo ne e kemi shumë një të tjilë, dhe jo një është të gjithë të përbuzësh dhe të njërosh atë shka tjetëri të përë. Duke filluar nga këtu, shumë mund të kemi njëku, për shumë duhet nuk luftojmë fillimisht atë shka atë të të shpirit tonë për ta përmushkuar çdo gjë, për ta parë çdo gjë se jo kjo s'bëhet, ky që po fillon, ka këtë interes, ka këtë gjën e keqe, ky nuk bën, ky s'di ta bëj. Duke filluar që nga kjo është pjesa e parë që ne duhet të ndryshojmë, aty ku ne mund të fillojmë nga vetja jonë, duke lënë tjetrit ta provojë, ta hedhë dhe një ide, ndoshta ta jap dhe një alternativë, ta shpalosë, mundon që ky është fillimi i gjithçka. Dhe kide më të që tha Dritani, në disa pika reflektimi, pa të kishë të njërë porta shumëtore të tjërë. Gjithë që ndronë, pra që kosa duhet kur që ideja kër e bëm gishtin të plazë, aty në ideja sot ka arru koha që nuk mund është do të godasë njërë për shpatë dhe të këtej kohë. Marë është varen, bam të këtej kohë dhe të të rëndisë. Që të kërë Dritani në të tjeshtë goditje therse të pikat nervalgjike. Ajo që ka unë shofë është fakti i pamërësisht thash në kuptoj Dritani, ajo loj së është më lejt i brëndshëm që në sonimi gjërave, po një loj paternalizmi. Më dhe në idejnë asaj që universiteti ka një loj tendenci që ti, d'akord, unë jam aji që pretendoj që studentin ta marrë dhe ta trajtoj si të është me pedagogjin dhe të përpiqem që aji të vit drejt dijes, do përvoj atë logikën tjetër, në ide që aji tashmë është 18, i ka gjithçka aty, sepse kjo ideja e paternalizmit që ta marim, ta trajtojmë, ta qojmë për para, e krijon një alibi që aji nuk ecën më dhe nuk reflekton më individualisht originalisht që mund të reflektojnë. Pra që se ti për sugozot të ndonë gjithë mund të udheheqë. Që se kjo udheheqë është konstante gjatë gjithë kohës, lë shtegë për krim alibije që aji gjatë gjithë kohës pasaj do të krijoj atë ide që është pedagogu i cili e di, që e ndërton, që e dekonstrukton, mënyrën se se i dekonstrukton është e sakt, pak një orë një originaliteti me ndimi. Faktën përsaj përket përstaj raportit dhe gukëtën, përsaj përket pjesë tjetër përstaj jam të cishë dhe akord, vetëm se do të bësh logarimet që një qëpëse ti do t'ja për diploma për para. A të një gjithë shku për para, një të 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 një të
Çfarë duhet universiteti një kompanie private që të hedhë lekë brenda? Universiteti një kompanie private. Ne mund të që kur themi universitet, kemi parasysh unin e universalizuar. Do të thotë që unë jam unë që vijem përballë universales, por ndërkohë jam pjesë e saj, njësisht. Edhe nëse një kompani private kërkon të ndërtojë një universitet, atëherë po zhduk unë tim ose po krijon bardhësi të unit tim. Dhe po zhduk universalet, po për rëtësot. Që që në këtë kuptim më mendoj që një tjetër dëm që do t'i shkakton në universitet privatizimi, është atë kjo se privatizimi i studion vetë fushat e tregut ku ka më shumë nevojtë në tregut, edhe kështu që nuk është se nxit talentin që ta këtani, sepse në këtë kuptim talentin kërkon liri për të zgjedhur ato që do të bëjë vetë dhe të krijosh domthonë ato fushat që ta trasësh në zor apo rrejësh në zor studentin, për shkak të studimit ose sepse ti ke përparësi, është edhe propaganda, ti do të propagandë të që ato fusha që tregu mendon domthonë që privati mendon se si më të nevojshme, ti bën propagandë duke detyruar studentin që të shkojë drejt asaj që mendon se ka përfitim më të madh. Duke avashtaluar shkash edhe talentin edhe ato që supozohet që a mund ta pyesim vetë edhe konkretisht. Domthonë përveç situatës këtij momenti abstrakt kritik që thosh kur logjika private kolonizon publikën e shkatron. Domthonë historikisht universiteti është dashur industrisë private së kapitalizmit, ta themi shqip fare, në dy momente. Një ekonomikisht, domthonë kur kërkimi shkencor nuk mund bëhet më brenda si tu as vetë fabrikës, se duhet jetë kërkim më i gjerë, atëre me dojë mos pajtohet universitetë. Shumë ishtë, tu ka i dilemë të madhe etike, universiteti pëse do meret në atë gjithë, pa qka se produkti i nxjerë mund tjeti produkt, cilësor për me produkt ki shërben, industri shtjallë, kemi rastin e shtetit, që e përdorë universiteti në rivalitet me shtetet tjera, shpik bomën bërthamore, edhe këtu ke i dilemë etike, vërtet kemi një gjithë serioze, prodhim serioze, pra bomën bërthamore bie në kokat e tjera. Dhe kemi rastin shqiptar, ku këtu s'ka as industri. Ska shtetë që tu ashtë arrogante dhe e shumë. Dhe këtu e vetëme a gjë që universiteti mund t'i duhet privatit, është reklamë. Këto ditë, një dore fshetë, në base dore fshetë e tregut, ka vendosur në fakultetin tonë, një stand banke edhe dje një loj me makina. Nuk e ti fare konspiracioni më avaksaj, për pëse të vendore fshetë e tregut, sepse kjo do jetë në vazhdimësi në rrasë se universiteti do shtrojët në agjensi tregtare dhe do duhet me dëvus të regjë fonda. Pse do japim fonda? Kemi ne, si duhet është një fakulteti inxinjerie dhe një fabrik, makina, që si duhet pajtohet këtë me gjeri tjetëri, dhe tu, tu ashtë, kapitalizmi shqiptar është strukturuar si një kapitalizmi, dhe themi, trektar në themen, nuk është kapitalizmi industrial. Kështu që, në këte kuptim,
bërja e universitetit si tregu, do të thotë shndrimi i universitetit në një hapësirë ku ti mund të reklamosh për konsumatorin. Tani, ndoshta nuk vjen më kur radha, po duhet të them vetëm një gjë të vogël. Pse ka shpresë te studenti? Unë nuk jam i sigurt nëse duhet parë te studenti, nëse duhet parë te pedagogu. Gjithmonë shtroj pyetje, ku diun, ndoshta fabrika, ndoshta papunë, ndoshta periferia, jam ende në dilemë për këtë gjë. Ama është sigurt fakti që ne këtu duam s'duam, jemi jo vetëm, si thua, reflektimi i shoqërisë nga pamja vlerore, por edhe reflektimi i shoqërisë nga pamja së strukturimit. Thuash ekonomik, edhe pastaj politik. Dhe ne jemi pedagogë, marrim rroga. Shumë mirë do ishte ta bënim ndryshe gjën. Por meqense ata që na japin rroga, mund mos na japin më rroga, ose japin rrogat me kusht që bëjmë si ata, atë detyrimisht do merrim me ta. Që ato do merrim me elitën politike plus që do merrim me strukturën ekonomike që sikur kjo elitë politike i shërben. Sikur të kishim burime tona, pasi si do kishim të burime tona? Çfarë do punonin vetë tokën si murgjërit e dikurshëm që punonin tokën, ndanin të mirat dhe pastaj ku vendonin me njëri tjetrin? Basë. Kështu që detyrimisht na duhet merrim atë që jemi. Po jo sepse kemi një humanizëm të madh, mbase të disa që marrin çikun seriozisht siç duhet, pozicionet e tyre ekziston me ky shkallim le të themi utopik që do transformojmë shoqërinë. Por edhe se nuk kemi alternativë tjetër, do të thotë, cili është subjekti ideologjik sot? Subjekti ideologjik është ai i cili titullohet. Është e pamundur dhe s'ka alternativë. Është e pamundur, prandaj nuk ka alternativë. Ndërkohë që subjekti studentor, po ngulkom studentor, si pedagog është rrobtar. Studenti se studenti është punëtor, ndërkohë që studenti nëse është i papunë, kjo që është më i lidhur me shoqërinë, kështu më thënë. U mendoj që subjekti i emancipuar sot duhet thotë, nuk kam alternativë tjetër, veç se të synoj pamundur. Po kush e di anash këshia? Ardhmëria është aq e keqe, urat janë djegur mbrapa meje, se që s'kam alternativë tjetër, domethënë. Jo për hir të humanizmit madh, s'ka alternativë tjetër veç se të transformojmë shoqërinë dhe universitetin bash. Të tentojmë pak, nëse. Mbase bëjmë më keq. Praktikisht sot subjekti është subjekt i dëshpëruar, çështja është a ka ndonjë fije drite ky subjekt i dëshpëruar. Dhe mbase dëshpërimi mund konvertohet edhe si kërcim, le të them. S'ka alternativë tjetër përveç se të synosh pamundur. Pamundur gjithmonë në termat e një ideologji aktuale. Sepse s'është ka pamundur kuptimin absolut edhe fizik. Fjalë. Sa për sot ta mbyllim diskutimin me kash për ta lënë edhe për vazhdim. Është interesant se si nga Breza parte edhe Breza duke shumë vështirë si kurs ta ndash universitetin si një lloj hapësire kompletet e quar nga shëqëria një loj ideje e përduar e cila nuk ka lidi me shëqërin po vazhdimisht nga pjenë si kur shkrasin edhe lidje tila edhe raporte tila që ka universitetin me shëqërin se që universitetin është pas kurs i pandash nga shëqëria e vazhdimisht raporte me të edhe është interesant se si vazhdimisht si nga të rejtë sa kaluar ku fuj se universitetit me tjetë si aji subjekti si, i cili bën gjarje që transferon gjendin, që ndryshon gjendin e gjera dhe jashti, po ashtu një loj që të shtjerje tjelë për aktivizm, në bërëson në diskutime sipër, e në terma tjelë aktivizmi për të afonsu universitetin si pas i marqit tonë duhet vazhden edhe prezat tjela. E shtu duhet në diskutime për afatë kohës për sot për të vazhdu pas të jelë jelë në tjelë.